Gjithashtu dhe zëmë, për nga meri jonë, sallasellem, ka qesh me disa sahabe të sëtë kanë borë rukje. Ha? E të ashtu koha e rukjegjive, apo jemi në kohën e rukjegjive. Allah në arrujt nga sherri i rukjegjive të rejshëm, të cilën vëllahi murën qafë njërzit. Disa njërë shpesh në shkruen, qka kiti o gjëmë rukjegjit? Vëllahi si kam ndru, asë shkombi, asë njërë gjimës dinari me kërkan. Ama, në emën të Allahot, në emën të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, me lut me njerëzit, të kanë hi 17 e gjine. Hajde tash. Sot kena me ta hek një, ama prap duhet një 16 seanca. Një seancë 100 euro, mos ani si tjetë i gjinja pak ma arrogant, 500 euro, 1000 euro, ruhë në zotë. Ne mën të Allah dhe për nga beri sallat qëllë. Apo, ne mën të, si se ditit, frina me Kur'an, po leti shkana, Allah, lujmë, si të me Kur'an frina, apo, pse me punue, pse mu angazhu, ketë me Kur'an po frinë. O kjo fejë, o vëzën, shikone kjo fejë. Apo, edhe ti kam mitë kete gjinët, po njën i spodelë. Veç i funit, kësa arë spodelë i funit. Sa arë një jetë i funit. A i tjetër thot, u ka dashuru e gjinja të trupi jotë. Shemë u femrave. U ka dashuru e gjinja. Mësa një herë dashuru e dhe ki. Allahu në arrujt. A fejo vëzë kjo. A dina, dina. Allahu qështu bana. Allahu në ka ardhu qështu dhe për nga meri së la gjellema. A kjo vëzë duhet më bërë. Duhet më rritë alarmë vëzë. Kjo fej. Feja gjithmonë bete pastër. Dhe duhet si cili njëri ti merë përgjithsit e gabimeve të veta mbi veti. Dhe jo me jo me thonë, islami, qka islami? Po e përlin islami për dhe për në tane? Po e përlin Kur'ani që dilë ti pasër, dhe zërë, banë një pyjtje vetës. Banë një pyjtje vetës. Nëse më kisharë mundësia kështu, me dalë unë i përlim islami i pasër, edhe mundësia e dytë, me e përli pak islamin edhe unë me dalë i pasër. Cëllë në kështë e bo? Cëllë në kësht ja e përli pak islamin, që dali unë i lam, ja e qes islamin të pastër, unë e përlina. Që në këshmi bo? Shumica e neve dhe zënjena të përlije, jena të përli islamin, veç dalë më na, jo, jo, së takë frulla, feja. Baje be baje, gjunaj, une be filan filani, une filan filani, e bëra veprën, e lira islamin i pastër. Për këtë asë dhe zërë besimtari, nuk duhet asë njëherë që ta keqë përdor fejen e Allahut, për të bë përfitime materiale, për të bë përfitime materiale të vetat.